Djika e Kurbinit ka pranuar kërkesën e prokurorisë dhe ka luar për gjykim çerçën penale në ngarkim të një 59 vjeçare, e cila goditi për vdekje mespara bashkëshortin e saj, ngjarje ndodhur në nëntor të vitit 2020 në Xhangjak të Kurbinit. Dran Deda, e cila vjen të jetë me masën e sigurisë rresnë në Burg, akuzohet për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, mëngjesin e 6 nëntorit të vitit 2021, 59 vjeçarja nën 10 fëmijëve, goditi mespara në kokë bashkëshortin e saj Lesh Deda 6 vjeç. Ky fundit mori plagë serioze dhe gjeti vdekën pak ditë më vonë në spitalin e tramës në Tiranë. Referuar dosjes së timore, thuhet se në momentin e ngjarjes, çifti bashkëshorteve kanë qenë të vetëm në banesë dhe fillimisht kanë debatuar me njëri tjetrin, pasi dyshohet se burri e kishte dhunuar gruan. Më një pasi ka kryer aktin e rënd, 59 vjeçari është vëdurzuar në polici duke shfaqur pendes për krimin të cilin deklaroi se kishte kryer në gjaknxësi e sipër. Çifti bashkëshorteve me origjinë nga Mirdita kishin patur konflikte të vazhdueshme pasi burri ishte përdorues alkooli